poetët më shumë se astrologët thonë që çdo njeriu në këtë botë i takon një yll në qiell, ku ka miliarda e miliarda yje që simbolikisht këput edhe bien. Poezinë e Quinox e shkrueta kur nga qielli u këput dhe ra yllin, i kushtohet vers. A Quinox. Endem në univers, dhe për yjesi, për te fantazis. Në mend të kam ty, zbres në ërnë, të deti qëtësis. Aty një shenjë lë për hir të dashurisë inicialin të në vë, që koha kur se fshin. E di ti të shetën, erë nën sfryn. E pa zakon duket sublime, nën si në ëndër, nga dashohet ritmi fluturimit. Ëndra si një balon ajri më merë në largësi, endem qiellit pa kufi, 6 herë mi letë se trupim, i çliruar nga rëndesa e vetes, nga çdo paradigmë. Dashuria? Për herë enigmë, gravitacion biblik, e di nga Einstein i përmasën, emës së katror, ekuacioni kozmik. Dhëja afron 2 skaj në një pikë dhe i çon ato në infinit. Viteve shkretëtirë, kohës pas, dashuria jonë ishte si një oazë. Të kujnohet? E Quinox 21 mars? Nesër, sa të lind dielli me rrezet e tij, si meteor në sudjeksha, a mbetsha varur qielli do të vi, prej largësisë ekuivalente mes nesh. Ditës baraz me natën, nga koha kur ishim aq larg dhe po aq pafundësisht afër. Largësisë dashuria somb. Dashuria nuk njeh fund. Për dashuri në këtë botë, sa pak është një jetë. Im Zot. Të them tani në jetë, kur të mos jemi, shkronja V, simboli i dashurisë, në anë ku erë sfryn, do mbes për jetë aty, kur s'ka për ta fshirë stuhi në gjithësi. Te oazi dashurisë më prit, si për hera. Sa herë të vi pranvera dhe të fryj era.